Jemi thyrë sërish në studio. Kishtë diçka për të thënë? Jo, jo. Jo, në regull, se po flisim gjatë reklamave për çështje emocionesh. Po, po emocionet jetë të mëdhaja. Edhe unë i kam pasë gjithjetë në skenë, që thonë që në skenë s'ka emocionet. Unë asnjëherë nuk jam ullë mbrapa perdes, mbrapa skenës, para se me dalë. Lëvizje, vetëm lëvizje. Nga, për të shkarkuar atë ngarkesën që të sjellë. Pastaj, me ip të ngrofësi vetë, mileti. Hyshe me emocion, dru të rokitit, busjeshit. Edhe harrojt. Harrojt, s'ka dhe hyshe të rejtë. Vesi juaj më i keqë, cili është? Di jo, u di që i ka vetëm veset mirëm. Shtu. Po ja, për shumbull, është e vërtet që ju pini ndonjë cigare fshehur azi? E kom lonë fare. Vërtet? Po. Do me thëmë fshehur azi s'ka më? Ja, tre mujë kom që nuk e fus cigare më të gojë. Do me thëmë të qetësohet personja vitore? Po, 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 qetësohet Vitoria, qetësohet Gota, qetësohet Qudi. Jo në rengur, këtu jemi mu në rengur. Kjo është fjallë e thëmë publikisht, e kemi të regjistruar. Në komend e kini. Mirë. Tani, në këto videomesaje sot, nuk do të ketë vetëm shoke dhe miqë, se sigurisht që ka edhe njërës më të afërt që do të zbukuroni në këta emision. Pa tjetër. Dhe dashuria më madhe vjen tani. Përshëndetje, Iskëndar. Të kam përballë dhe më bëhet qefi që të shofa ty. Pak fjallë do të thësha në lidhe me marrëdhënie që kemi pas bashkë. Në e kanë thënë dhe në e thonë për ditë, qifti sallaku gjithë të mirat, sepse këtë egzem që të di. Dhe kjo është gjemë më të bukur më duket që kemi ne. Me bashkë kemi gjysëm shekulli. 50 vjetë në obodjalit ashti. Dhe më e bukur është që fmi tanë kanë dalë në jetë, janë me dëvërtet për të, si të që për të lavdru, pa mërshisë se për indi gjithmonë, si do që ta këtë fmi në, thot që ylli im është fmija, por ne them që kemi bërë një punë bashkë, sepse kemi jetu bashkë, kemi rritë bashkë, se që në fëmini ne kemi qenë bashkë, plus kësaj, dhe më thënjit, ajo në ka pasë, sigurisht, shkallët e jetës, ka dhe nga një qikë gjërat vogla që nuk më të mu, këtë azjot për kryme, por ama, ne edhe sot jemi bashkë. Të urojë gjithë të mirë aty, se po t'eshë mirë ti, jemi mirë edhe ne. Faleminderit, Vitore. Duke se të kam përballë, faleminderit shumë. Unë rruaj respektin më të madh për ty. Bile më kemi mua edhe material letrare të skenë. Vitoria gjithë jetën mi ka kontradhu materialet. Para se me interpretu, ja lezoja saj materialin, pasaj një janë skenë. Ku se realizu, thajte këtu me këtë material, me këtë rol je mirë, me këtë rol nuk je mirë. Duhet punojsh prapë. Falenderoj. Falenderit, falenderit. Shqyqyr që të shofë televizor, të shofë këtu, edhe të përlot më shpi. Në ditë më shpijin. Edhe të reshe kur dalë, po me ty do të dalë. Ska me që dalë tjetë. Jeni vërtet qipë shumë i bukur. Ja, mirë, mirë. Mërshala. Jeta jonë është bukuri. Të thejmë në gëzimë, gjithë shka. Êshtë e vërtet që ju bëjni gjeloze për bashkëshorten dhe shprejni në forma nga më të ndryshmat? Kushtë ka thonë të jemi? Shumë kanë thonë. Ja, ba, thashe të thema. Nuk është e vërtet. Nuk është e vërtet. Mirë, është e vërtet që në shtëpin tuaj, që kur keni filluar të lani ju enët, nuk kam as gota, as pjata? Tha, morë me një mu, Vitorë, me da enët, originala, marë pjata, të të mikë pjata. Mos i duket si kur jeni në të cirkë. Për të më të ujën punu, kom punu me pjata. Morë finxona, të thëmë, nga thasë. Aja, të thëtë, lene, mos i luj, se i laj vetë. Nuk dua si njën për i teje. Jo, thështë, do laj unë dëmë, e lëshë. Hikë nuk ishte, ke lava unë 2-3 pjata më ranë të treja. Dule për jashta, i futë të bilqese, dhe pa vitërës. Nuk e të gjurëmët. Kur, dule ke dhejra, o, që këto, dhe, pra për i ke thyrë, dhe, të, për dhe nuk laj botë. Më mirë, më zbëni gjë fare. Ja. Dhe, në fund fare, kam betur vetëm diçka. Urdo. Kam betur vetëm një video mesaj. Që mund të jetë kush? Po, ju falenderoj i herë. Kush mund të jetë në video mesajën e fundit? Keni ndo një ide? Kush mund të jetë? Nuk e vetë, nuk e një idatë. Po mirë, ta bëj pyetje ndryshe. Kush do donit që të ishte? Njëzit e mitë familjes, një nga të... Një nga? Mesa, ose nipi, ose goca. Ose djali. Ose, i tham të gjithë, vetëm një është. E shojmë? E shojmë.
ose po na del shaba. Përshëndetje babi. Unë desha të të them diçka shumë shumë të vogël mbase shkurt, por një gjë të mirë shumë. Sepse kam kujtimet nga ty më të bukura që mund të ketë një vajzë. Natyrisht që kushdo vajzë ose djalë, fëmijë për një prind është do të flasi shumë bukur. Por ti je dikush i veçantë, me ty nuk krahasohet njeri, jo vetëm se je babi im. Ke dhuruar aq shumë humor, aq shumë humor, dhe në këmbim ke marrë aq shumë dashuri, dhe jo vetëm nga ne, po nga të gjithë njerëzit që të rrethojnë, dhe vazhdon ta marrësh të dashuri. Babi, unë një merak kam, po si nuk të ngjau as njeri nga ne ty? Me gjitha të, them që mund të rregullojmë një qik, Marvi, djali im, do të marri nga ty goxha, ka marrë në fakt. Ai është po në qendër të vëmendjes si ty. Atëherë unë po e mbyll këtu vetëm duke të tputur. Ju faleminderit. Ju faleminderit për gjithçka. Edhe pata dhe kënaqësit, gjithë familja ime u përmend dhe kjo është një mbyllje, çfarë të them, qeshia mbitore është. Ky moment është në fund. Shumë bukur, shumë faleminderit shumë. S'kam që thejmë tjetër. Vitorën e kam këtu, kalamaj në dodën, njëthë e kam që thejmë. Lasa të. Ndërkoj që ju bëni logarit, unë ju falenderoj vërtet shumë. Është gjithmonë kënaqësi ju kem këtu, si çift. Mbaj mend herën e fundit kemi qenë për Shën Valentinë, kemi festuar ditën e Së Valentuarve, po. Ishte kënaqësi të ishim bashkë, të ndalim këto emocione bashkë, që folëm për një përrit, për vajzën, djalin, për një pjesë të jetës tuaj, sigurisht kaluar shumë shpejt, sepse kaq është koha që kemi në dispozicion. Falenderoj në emër të gjithë publikut për gjithçka që ju i keni dhënë artit shqiptar, që sigurisht është shumë, dhe ju paqim gjithmonë kështu siç jeni, me shëndet të plot dhe me këtë humor, me këtë familje të bukur, me këto nipër embesa. Faleminderit shumë. Uroj të gjithë shqiptarët, kudo që jeni, edhe ata që jeni jashtë atdhehut, edhe ata që ndjekin. Dhe ju duan shumë. Ata kanë më shumë mall madje. Po, po, më presin mirë. Faleminderit. Faleminderit. S'kam shtrejt mëse edhe pa qarë. Njerë, e mbyllim. Ndajemi këtu, mirupafshim.